ka marrëdhënë projektin 80 milion euro për rehabilitimin e rrjetit hidrik të Tiranës. Mbi 1 milion qytetarë të bashkisë së Tiranës do të kenë furnizim 24 orë me ujë të pijshëm në sajtë marrëveshjes mes qeverisë shqiptare dhe Bankës Europiane të Investimeve, e cila do të financojë projektin që do të përfundojë në vitin 2024. Për kryetarin e bashkisë së Tiranës, Veliaj, sot është një ditë historike. Projekti me tre faza parashikon të ndërtojë 10 kilometra tubacione të reja, ku presioni ujë të pijshëm do të jetë i njëjtë në çdo zonë të kryeqytetit. Sot është ndoshta dita më e rëndësishme në historinë e Tiranës moderne, kësaj Tiranës me 27 njësi, me mbi 1 milion banorë. Sot firmosim kredin më të madh në historinë e ushqyesit të Tiranës, prej 80 milion eurosh. Ne parashikojmë që të kemi një kantier në 2-3 vite të ardhshme në Tiranë, I cili do të shtrojë 45 kilometra tubacione për të siguruar që ne kemi një unas presioni, do të kemi tubacione të reja 42 kilometra, do të kemi rikonstruksion ose rikualifikim të tubacioneve ekzistuese 10 kilometra. Zvendës kryeministri Ameta I tha se është firmosur një nga marrëveshjet më të rëndësishme me Bankën Europiane që do u siguroj qytetarve ujë të pijshëm 24 orë. Unaza, një zgjidhje inxhinierike fantastike, e zgjidh përfundimisht të gjithë këtë dilemë inxhinierike të dikurshme, por pos që investon në të gjithë rjetin, gjithë infrastruktura e ujësielësit të Tiranës modernizohet. Në përmjet të investimi, sjellim një burim të ri të ujit të bardhë. Zvendës presidentja e Bankës Europiane të Investimeve Liljana Pavlova tha se nga kjo marrëveshje do të krijohet një infrastrukturë e qëndrueshme që do të bëjë diferencën në cilësinë e jetës së qytetarëve. Si rezultati këtij projekti, ne do të reduktojmë kostot e energjisë dhe do të kemi një infrastrukturë të qëndrueshme dhe të besueshme.